Aplikoni në agjencionin për punësim jashtë vendit Ilir Krasniqi në Prishtinë. Ndërtimtari, elektrik, mjeshtri, qeramikës, fasadës, gastronomi dhe shumë të tjera janë zanatet ku mund të aplikoni për punësim në Gjermani. Agjencioni Ilir Krasniqi gjendet në lagjën Pejton, rruga Pashkovasa, numër 5, kati i 2. Për më tepër, na kontaktoni në numrat e telefonit ose e-mail adresën